I Klinës. A besoni se kjo protestë do të përqejë një mesazh që do ndikojë edhe ndoshta në lirimin e... Ne si popull gjithmonë kemi quajtur mesazhin më të mirë të mundshëm dhe besoj që edhe ky do të jetë një mesazh i fortë se populli shqiptar kur nuk do të thyhet nga asnjë okupator e lejen në to kohra po them që jemi ty ku përjetuar dhe besoj që do të arrijmë atë që është më e mira. Apo ju ndikon ky ftoftë edhe rreshja e Borës për me dalën këtë protestë? Kjo është më së pakti që na ndikon, sepse kjo është një vllad, nëse ata lëshohen nga burgu që përsekutohen pa drejt. Faleminderit shumë. Respekt për ju. Pra Afërdita ishin vetëm disa nga qytetarët që ne tentuam t'i marrim në prononcim, ku u shprehen se do të shpresojnë se do të lirohen edhe ish krerët e ushtrisë shqiptare të Kosovës. Ne do të tentojmë edhe të marrim edhe dikën tjetër. Zotëri, përshëndetje. Faleminderit, urna. Jemi direkt në Kanal 10 në emisionin special për protestën që duke mbajtur. Ka qenë fjala e nderit, fjala që na ka bashku, fjala që i ka mbush syt me lot e zemrat krenari. S'ka pas shtëpi, nuk ka pas as një shesh, ku nuk e kem pa emrin e ushtrisë lirimtare të Kosovës, mos me u përmend e me u respektu me dashni. E kemi pa me sytë tonë sa shumë e donë ky popullu që kënë, si simbol, si sakrificë, si themel i lirisë, si pjesë e identitetit tonë.